Shqipëria çka qen, ç'është dhe ç'do të bëj. Viti 2020 shënon 30 vitet e para të demokracisë, një vend ku 50 vite ishin të mbytyra në hijen e zezë të diktaturës komuniste. Ne mendojmë se jetojmë në demokraci, por përjetojmë ngjarje jo demokratike. Le të shohim ngjarjet më me interes në aspektin e demokracisë të këtyre 30 viteve të fundit. Sërti kuptojmë se edhe pse kanë kaluar 30 vite demokracisë, Shqipëria është ende larg nga demokracia e mirëfillt. Por çfarë do bëhen në Shqipëri? Në shprehje thotë se bota është në rrumullakë, por ne pyetemi ne do kemi shitim të kufizuar. Mund të shohim shumë pak përpara, por arrim të dallojmë se ka ende shumë për të bërë. Dhe zhvillimet që kemi arritur janë të pakta në krahasim me vendet që kanë traditë regjimeve komuniste. Për një kohë të afërt, Shqipëria duhet të antarësohet në BE duke plotësuar kriteret e një shoqërie demokratike funksionale për popullin dhe komunitetin evropian. Duhet të ndërgjegjësohemi dhe nuk duhet të lejojmë kuptimet e fuqia të shkruarës të na limitojnë potencialin e madh që kemi për të ardhur. Keni ditë sot se ndryshimi është pjesë e jetës, ata që humbin me të shkuarën mund të humbin të ardhmen. Ne si shqiptar duhet të besojmë në potencialet dhe mundësitë tona, si dhe të përforcojmë ato nëpërmjet zhvillimit të arsimit dhe kulturës demokratike. Besimi ynë ndikon tek zgjedhjet. Zgjedhjet marrin formë në veprimin. Veprimi na shfaq rezultate. Ardhmja e Shqipërisë varet nga zgjedhjet që marrim dhe veprimet që ne kryejmë.